Vitin e kaluar u mor vendim që mallrat serbe mos të hynë më në Kosovë, por ky vendim ndryshoi vetëm një vit më vonë. Tashmë qeveria e Kosovës po lejon hyrjen e mallrave serbe në Kosovë. Një vendim i tillë nuk u mirëprit edhe aq mirë, po pavarësisht kësaj, klientela nuk tërhiqet nga produktet që i ofron marketi vetëm referizaj pa produkte serbe. Për këtë ka treguar menaxheri i këtij markete, Remze Bytyçi, tregon se kanë kaluar mirë në përgjithësi, për aq kohë sa produkte serbe nuk kanë qenë të pranishme. Them drejtën, nuk e kemi prit tas mirë, nuk ne ka orë mirë fare që është diru kyqa govend trektor mes Kosovës dhe Shërbis. Mirë, po pësaj përket qendrës tonë trektore, ne nuk e kemi as pak problem, sepse i kemi klienta tonë që me të vërtet nuk e ndrojnë plus marketin, janë klienta besnikja, dhe unë i bëj apel gjithë shtetarve që mos përdorin produktet Shërbis, se e provum një vit e gjysë, pa produktet tyne, kalum shumë mirë, nuk besoj që kam vetë dikush keq pa produktet tyre, kështu që unë kisha sugjeruar gjithë shtetarët që mos të shikojnë se çka po futet në tregun e Kosovës, po ta përkrojnë prodhimin vendor dhe të konsumojnë prodhimin vendor sa më shumë për shkak të rritjes ekonomike vendit. Bytyçi ndër të tjera tha se Kosova ka shumë prodhime vendore që janë shumë më të mira se sa ato që vijnë nga Serbia. Realisht një produkt që nuk çarkullon në letë gjysmë të Kosovës, ai duhet konsumatorit që të vetësohet dhe të provojnë produktin tjetër, se në të vërtet ka produkte shumë të mira se provimit e Serbisë, edhe ka me kualitet shumë më të mirë, edhe me shmen shumë të lirë se tyne. Kemi produkte që neve duhet nga vije kjaq që s'mund ti ekspozojmë gjitha produktet e Kosovës, e le e ma të mami prej shtetet tjera, si që është Serbia që vazhdimisht ka përkrime, gjenocide, helmime, në thuja se gjdo vetë dalin nga 5-6 artikuj që janë kancerogjen apo janë me efekte anësore. Unë i çalu gjithë që mos përdoren se në të vërtet janë produkte që dyshim pa ato që provojnë produkte. Ndërkat shporta e qytetarit vetë sa përëndohet për shkak të ngritjes të çmimeve, teksa marketet po sfidohen edhe me munges të punëtorve, ka pohuar Remze Bytyçi.